cilat janë krimet që kanë kryer ata? Janë shumëta, në fakt, fillojnë që nga krimet e vogla, nga vjedhjet e banesave edhe vjedhjet e tjera, zhvillohen më tej me ato që çunat e Londrës mbahen me këto shtëpia të famshme të jeshile në Britani. Më pas ka human trafficking, për trafikim qenieve humane, trafikim të minorenve, pra nën moshën 18 vjeçare, përdhunime për fatkeq, vrasje, dhe janë një numër shumë i vogël që kanë edhe krime edhe më të mëdha. Por pjesa dërmuese duhet theksuar nga ajo që un kam lexuar, është krime pak më të vogla, pra nuk janë monstruoze apo makabritete shumë mëdha. Bëhet fjalë për dikën fakt që vrau një pedagoge britanike në e ndoqi në një pyll dhe e vrau, dhe sipas informacioneve ai person fakt e ka humbur dhe konsciencën mendore, nuk ka kontakt fare as me familjen e tyre e tij. Dhe bëhet fjalë që ai tjetë një prej personave që do sillen në Shqipëri. Por për shkak të traumës që ka kaluar, edhe krimit që ka bërë, e ka humbur komplet lidhjen me familjen, nuk do që të ketë kontakt me askënd. Sepse sigurisht ndihet siç mund të ndihesh kur kryen gjëra të tjera. Po ky është një minorancë, pra nuk është që ka shumë të burgosur që kanë bërë këto krime. Po, etiketohen në 2023-shën shqiptarët në Britani të Madhe si ata njerëzit që merren me trafiqe, me punë të jashtëligjshme? Për fat keq po. Pra, dihet që shqiptarët kanë ato lavazhe të famshme, i kemi pasur për shumë vitesh. Dihet që tashmë kemi investuar shumë dhe në restorante, në hoteleri, në turizëm, por që flitet për shqiptarët profesionistë që bëjnë shumë mirë në komunitet, që fillojnë. I vendosim në thonjza apo janë lavazhe? Janë lavazhe. Larjen e makinave. Lajn makina, po shumë shpesh lajn edhe para. Kështu që her pas here ka pasur dhe pronar të këtyre bizneseve që janë kapur edhe me shkelje të tjera, që nga money laundering, nga pastrim parave, përfshirja në trafikun e drogës e tjera tjera. Por që si stigmatizim është. Po. Mund të flasim për çdo gjë të mirë, një shqiptar mund të shkojë aq larg sa të bëhet pjesëtar i parlamentit, por gjithmonë flitet që nëse shqiptari që edhe për këtë pjesën e errët, po shqiptarët. Pra, pavarësisht pamjes, pavarësisht arsimimit, pavarësisht komunikimit, vendosesh në pikpyetje në çdo rast. Pra, ka paragjykim. Shiva, unë drejtoj këtë vit rjetin e profesionistëve të rinj britanik-shqiptar për një nga dhomat e tregtisë dhe me shumë kujdes njerëzit mundohen që të thonë që nuk ka pasur lajme të mira për Shqipërinë në media. Britanikët kanë një mënyrë shumë të kamufluar të thënit gjërave. Nuk është se ta thonë në fytyrë, sepse ata e kuptojnë që edhe ti mund mos ndihesh mirë, se nuk je pjesë e atij kontingjenti, kupton? Pra t'japin atë benefitin e të qenit i rregullt, të investimit, bësh pjesë e komunitetit. Por që në subkonsciencën e çdo kujt kjo ekziston, për fat keq po. Nëse e bëjnë me humorin e tyre, edhe të cilin shpeshherë ne nuk e kuptojmë, kam përshtypjen se nuk kanë ai problem të madh në këtë mes. Jo, më shumë kur kanë më shumë relata, e thon, ato që janë sigurisht profesionistë dhe të deri diku kanë një lloj standardi në shoqëri, se ka dhe njerëz pa edukuar si kudo tjetër që i thon gjëra ndryshe.